Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën të ftuarit të ditës që vazhdon. Do të flasim për Luarasi, specifikisht për ekonomikun tek Luarasi, dhe unë në studio kam dekanin e Fakultetit Ekonomik, zotin Mateo Spau. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të jem me ju. Kënaqësi të jem edhe unë me ju këtu në studio. Nuk është hera e parë që flasim për Luarasin. Kemi folur për rrisitë që Luarasi ofron këtë vit për gjithë studentët, po specifikisht dua të ndalemi tani tek ekonomiku. Ju jeni dekan i Fakultetit Ekonomik, dhe unë do doja ta nisja me pyetjen, u mbyll besoj me sukses viti që lan pas? Vërtet u mbyll me sukses dhe jemi mjaft të kënaqur edhe për rezultatet e studentëve tan, jo vetëm për mesatarën e tyre, por për çfarë kanë arritur të bëjnë në pak muaj distancë, sepse ne i ndjekim studentët edhe pasi ata përfundojnë ciklin e tyre të diplomës, qoftë bachelor, qoftë master, dhe shikojmë se ku janë vendosur në vende të ndryshme të punës. Kështu që jam i lumtur të jem këtu sot edhe për të dhënë një lajm të mirë në sensin e punësimit për sa i përket studentëve. Pasi kemi në lista, natyrisht nuk mund të i bëjmë publik emër mbi emër, por studentët tanë jemi të lumtur të themi që më shumë se 84% të tyre me një distancë 4 mujore, pra ata që kanë përfunduar masterin, janë sot në vende pune, dhe nuk janë vende pune të flasim hapur, të flasim qartë, nuk janë vende pune për kamarierë, janë vende pune në raport me diplomën që kanë marrë. Dhe elementi tjetër pozitiv është që edhe për ata që kanë përfunduar bachelorin, në veçantin administrim biznes, 73% për i tyre janë sot në punë, pra bëjnë një punë qoftë part-time, qoftë full-time, por në drejtimin e tyre. Pra, kurse përse për këtë financës, naturisht nuk mund të japim një shifër përse për këtë bachelorit, sepse ata që bëjnë financë bank, naturisht duhet që të kenë një përgatitje sa më të mirë kur futen në tregun financiar në Shqipëri. Kështu që është një tjetër arsyetim. Pandemia ju a vështirësoj disi punën, apo jo? Sa të përgatitur ishit? Në moment të parë, naturisht, ka vështirësuar punën, por duhet themi që në dy javët e para, pra që në vitin e kaluar, ne instaluam një sistem online, qoftë Microsoft Teams, qoftë Moodle, për ata që janë ekspert IT-e, dhe leksionet kanë vijuar online, dhe jemi një nga ato universitete që flasin hapur, kanë marrë mungesa kur studenti ka qenë i pranishëm ose jo, edhe kur leksioni është bërë online. Dhe nga ana tjetër mund të themi se rezultatet kanë qenë mjaft mira, edhe sepse përse përket provimeve përfundimtare tani gjatë kësaj vere, ato janë bërë sërisht në përklasa dhe ka qenë një double check, pra një kontroll i dyfisht, dhe studentët janë verifikuar edhe në bank, jo vetëm në shtëpi. Pra, në këtë sens, mund të themi që ky eksperiment, që ka qenë përgjithë eksperiment, ka qenë i suksesshëm. Natyrisht ka patur vështirësi, por her pas here kemi mbajtur kontaktet me studentët edhe në mënyrë të drejtë për drejtë, edhe në mjediset të hapura, donjëherë, në mënyrë të tillë që, natyrisht në respektin e ligjit, por në mënyrë të tillë që mos të mbisnim ato që kanë qenë kontaktet tona me studentët, por edhe që studentët mos të mbasin atë që është dëshira pozitive për të mësuar dhe ato që janë motivacionet e tyre. Kështu që kjo ka shumë rëndësi për ta mbajtur zgjuar. Dhe natyrisht ne do të rifillojmë edhe provimet e vjeshtës në përklasa, naturisht duke marrë parasysh distancat sociale, dhe deri sa të presim një udhëzim të ministrisë që çfarë do të vendosi për fillimin e leksioneve, nëse do të jenë online ose do të jenë në klasë. Për ne nuk ka shumë rëndësi kjo gjë, sepse tashmë jemi, le të themi kështu, më së të mësuar dhe të profesionalizuar edhe për të dhënë leksionin online, me gjitha materialet e domosdoshme. Dhe nga krahu tjetër, jemi të kënaqur edhe për mënyrën se si kemi arritur të mbajmë kontaktet me biznesin, sepse unë, pikërisht sepse jam dekan i Fakultetit Ekonomik, kam dy herë përgjegjësi gjetjen e lidhjeve ose për garantimin, garantimi është fjalë e madhe, po për angazhimin e madh që kemi përsa i përket alternativave të punësimit për studentët. Është e vërtetë që vendi jonë nuk është vendi i pasur, është e vërtetë që vendi jonë ka limite, por në fakt duhet të shikojmë pak nga vetja, dhe nëse angazhohemi dhe shikojmë lidhjet që mund të dëgjojmë me bizneset, përse përket në fushën time kontabilitetit, përse përket bankave, përse përket kompanive të sigurimeve, përse përket fondeve të investimeve, kështu me radhë, por edhe bizneseve, të gjitha bizneseve, gjitha kanë nevoj për ekonomist, sepse nuk bëhet do ndryshe, atëre do të qikojmë që ato kanë realisht nevoj për profesionistë të mirë. Këtë kanë edhe nevoj edhe për të rinjë. Dhe ju kontaktoni vetë me ta? Ne kemi lidhur vazhdimisht me ta, me memorandum e mirë kuptimi,
kemi një person apo stafat që merret me placement, më falni për anglishten, pra me vendosjen e studentëve përsa i përket edhe praktikës së punës, dhe nga praktika e punës kjo gjë ka një evolucion dhe bizneset shpeshherë na i kërkojnë studentët më pas edhe për të punësuar. Dhe kjo që ka ndodhur, feedbacku që keni marr për student? Feedbacku që kemi marr ka qenë që sidomos ato që janë institucionet private, sepse natyrisht kemi lidhje edhe me institucionet shtetërore, por sidomos në ato që kanë qenë institucione private ka pasur nga anë private një interes real për t'i aftësuar ata dhe për t'i futur në vrullin e punës. Sepse në fakt ka nevojë për njerëz dhe ka nevojë për njerëz të aftë. Pra, mundësi punësimi ka, natyrisht duhet t'jesh ti interesuar dhe natyrisht duhet që t'kesh mundësin që t'jesh në një universitet që meret me këtë gjë dhe e ka si objektiv. E kemi si objektiv dhe për këtë gjë paguemi në fund fundit, jo vetëm për t'ju dhënë studentëve ato dije teorike që duhet i kenë me pa tjetër, por edhe për t'i mësuar me klimën e biznesit që ka Shqipëria. Kjo gjë është e domosdoshme. Në krahu tjetër, një gjë për cilën jemi krenar si universitet është që ato që janë diplomat e luarasit, qoftë bachelor, qoftë master, janë diplomat që njihen në Bashkimin Evropian, në Shtetet Bashkuara dhe në gjithë, le të themi, rruzullin perëndimor, por edhe në Kin, ku kemi çuar student. Pra, elementi pozitiv është që luarasi është universitet që njihet, njihet jashtë shtetit dhe njihen jo vetëm diplomat, por edhe provimet tek e tek. Pra, nëse ke dëshirë të vish te luarasi për një vit dhe do të shkosh jashtë shtetit pastaj, ose edhe student që nga luarasi nisën për jashtë shtetit për një 6 mujor me programin Erasmus të financuar nga BE-ja pa kosto për ta, dhe kur kthehen, natyrisht bëjnë një pjesë të provimeve aty, ne ja u njohin, ata njohin provimet e luarasit dhe kjo është një gjë shumë pozitive që hap në fakt edhe horizontin e studentëve, pra shikojnë realitetet e reja, edhe shikojnë edhe se ku është luarasi në raport me universitetet e huaja ku ata shkojnë. Kështu që jemi në këtë sens jemi të kënaqur edhe për numrin e regjistrimeve. Dhe në këtë aspekt mund të themi që kemi fat, sepse nuk kemi një universitet shumë i madh, nuk kemi as i vogël, por kemi një strukturë që aktualisht është në gjendje të përballojë fluksin e studentëve. Dhe nga krahu tjetër të krijojë ato kushtet që ata të ndjen mirë, në sensin e mundësisë që kanë për të gjetur pedagogët, mundësinë që kanë për të qenë të shërbyer, për nëse ka ndonjë gjë që nuk kuptojnë, nëse ka ndonjë gjë që duan të kenë më të sqaruar, më të qartë, dhe në këtë mënyrë ne kërkojmë si ndihmojmë studentët tanë. Dhe në këtë aspekt, dhe ndërkombëtarizimi i universitetit, edhe le të themi kështu, ato që janë dëshmitë pozitive nga pedagogët tuaj, luarasi është i hapur, fakulteti ekonomik është i hapur dhe her pas here kemi dhe leksionet të hapura edhe nga individ që kanë lidhje drejt për drejt me biznesin, si që janë drejtorët e bankave ose drejtuesit e institucioneve të tjera, me aksionariat shqiptar ose me aksionar të huaj. Në muajnë të torë, me shumë gjasa pritet të njësë viti i ri, të paktën nuk është të në diçka ndryshe, se do shihet edhe se si do tjetë situata me koronavirus ose me Delta, variantin Delta. Çfarë risie keni këtë vit? Atëherë, me drejtë thatë që normalisht në rreth 15 tetorit, pra javë 2 e tetorit, fundi javës 2, pritet që të fillojnë leksionet. Ne jemi të përgatitur qoftë online, qoftë përse përket leksionit klasik, të drejtë për drejtë, live, dhe mund të them se disa nga elementet më të rëndësishme të këtë universiteti janë se kjo universitet ka lindur në vitin 2003 dhe në vitin 2013 u pasurua nga juridiku me një tjetër fakulteti që është ekonomiku. Fakulteti që sot ka puaj student sa që ka fakulteti juridik. Dhe në vitin 2013 u hap fakulteti tret i teknologjisë, informacionit dhe inovacionit. Edhe ky ka një sukses mjaft të lartë, edhe duke marrë parasysh që është një profesion i ri dhe mjaft i kërkuar nga tregu. Dhe këtë vit, sa po shapur fakulteti 4, mjaft i rëndësishëm, përse përket shkencat mjekësore, stomatologji, farmaci dhe infermeri. Pra, është një universitet që sjell në vijimësi risi, dhe është një universitet që ka arritur me vështirësi, nuk është gjë e letë, por me sukses, që të mbaj një farë niveli përse përket realitetit shqiptar. Ne nuk jemi Oxfordi ose Harvardi, por përse përket Shqipërisë jemi një universitet serios. Pra që bën leksion, studenti testohet, studenti ndiqet dhe naturisht rezultatet që merë i ka të vetat. Dhe tregu e punës
këtë një. Prandaj kemi dhe një raport pozitiv me bizneset, sepse e din që studenti që vinë me një mesatare të caktuar ka një arsye përse ka atë mesatare dhe jo një tjetër. Pra, dhe në këtë sens, edhe për ata studentët e tjerë që vinë, është edhe me thjesht kur futen të Luarasi, sepse e din që nëse kanë dëshirë për të ecur përpara, futen në institucionet që do ju lejoj këtë gjë dhe do t'i ndihmoj në këtë aspekt. Dhe do ketë risi të tjera, sepse po këtë vit, dhe fakulteti ekonomik në fakt dhe fakultetet e tjera, kanë rritur numrin e lidhjeve me universitetet e UE-ja të Europës perëndimore dhe qendrore. Gjë që do të thotë që studentët e fakultetit ekonomik, sidomos ata të vitit të dytë dhe të vitit të tretë, përse përket bachelorit, pa dyshim dhe ata të masterit, do të kenë mundësi të bëjnë së paku 6 muaj, pra një semester, jashtë shtetit, çdo gjë do jetë paguar nga Bashkimi Evropian dhe do të kemë mundësi të bëjnë aty 3 deri në 5 provime në gjuhën angleze, do të rikthehen këto provime, do të njihen te Luarasi dhe do të kenë mundësinë që të shikojnë natyrisht ato që janë praktikat më të mira të mësimit, jo vetëm Luarasi, por edhe jashtë shtetit. Dhe kjo është një gjë e madhe sepse të jep mundësinë që të shkosh për të mësuar pa probleme ekonomike, ndryshe nga çfarë ka ndodhur për studentët shqiptarë të dekadave të kaluara, dhe të në mënyrë të barabartë të përfaqësohesh dhe të takohesh me studentët e tjerë dhe të pasurosh atë që është vizioni jot që në moshën 20 vjeçare, nuk është gjë e vogël. Kështu që në këtë sens jemi mjaft të kënaqur sepse po rritemi si universitet në mënyrë cilësore duke u ndërkombëtarizuar. Po vjen mirë, ka pasur, domethënë vazhdon procesi regjistrimeve edhe në momentet që flasim apo. Në datën 2 shtator hapet procesi i regjistrimeve. Studentët në këto momente kërkohet informacion nga ana atyre që vendosin të përzgjedhin Luarasi edhe një nga fakultetet e Luarasit. Po, studentët kanë bërë përzgjedhjen e tyre. Në universitet kanë ardhur listat me studentët që e kanë përzgjedhur një Luarasin, një ndër 10 alternativat e tyre. Dhe nga data 2 shtator deri në 15 shtator, ata do kenë mundësinë konkrete për të regjistruar në universitetin Luarasi. Dhe në Universitetin Luarasi nga ora 8:00 deri në orën 16:00 do ketë dikush që do t'i presë jo vetëm përse e përket sekretarisë, por edhe së paku një pedagog për çdo fakultet për t'i sqaruar ato që janë dyshimet e mundshme, kurset e studimit dhe edhe preferencat që një student mund të ketë, sepse e dim të gjithë 18 vjeç që jemi pak të pavendosur, nuk jemi të sigur për të ardhmen tonë. Çfarë pyetjesh bëjnë kryesisht? Janë pyetje që lidhen me lëndët, janë pyetje që lidhen me prezencën në përsalla ose online, dhe janë pyetje që lidhen me disponibilitetin e pedagogëve, pra si do të shërbehen nga ne pedagogëve. Dhe në fakt këto janë pikat forta që ne kemi, sepse jemi një universitet i cili ka këto objektiv, që të shërbej studentit, por duke e formuar atë, pra duke e rritur profesionalisht. Për te këtyre pyetjeve, natyrisht, ne kemi edhe ofertat të ndryshme dhe varet se cili student vjen, pra qëfar mesatare ka, sa me lartë mesatarja, aq më shumë mundësi për të marrë bursa studimi ka studenti, dhe natyrisht, ka bursa të ndryshme që lidhen edhe me kushtet ekonomike që studentet kanë. Gjithsesi, unë ftoj të gjithë që të vinë dhe të shikojnë Luarasin edhe nga brenda, të shikojnë mjediset, që universiteti ka dhe të shikojnë pse jo, një ditë hapur edhe një leksion të hapur që ne bëjmë në mënyrë të tillë për të parë nëse ata i gjen veten aty apo jo. Dhe pastaj natyrisht të shikojnë gjitha universitetet e mundshme. Po kur bëjnë arsyetimin mos bëjnë një arsyetim të thjesht sa kushton. Të bëjnë pak më të thellë sepse më lejoni t'ju them një gjë. Kur vendosim shkollën fillore ose shkollën e mesme, një shkollë ose tjetra pak a shumë ato janë. Po kur vendos universiteti nuk vendos çfarë do bësh për 5 vite. Vendos çfarë do bësh për 55 vitet që vijnë. Sepse nga universiteti varet puna, nga universiteti varet ardhmja, varen të ardhurat, varet ku do mbarosh dhe 80% të rasteve, ma lejoni si batut, varet edhe burri ose gruaja që do marrësh, sepse në 80% të rasteve kur pyet njerëzit ku e ke njohur burrin ose gruan, thotë në universitet. Por studentët nuk duhet të vinë për të martuar, studentët duhet të vinë për të gjetur një vend që i lejon të mësojnë dhe i lejon të kenë një eksperiencë në jetë që do t'i lidhi edhe me punën dhe me biznesin edhe me shoqërinë.
Pra janë, universiteti është një botë, nuk është një shkollë. Dhe pikërisht për këtë arsye, ja vlen që të bëjnë zgjedhjen e dur. Dhe, po ju them një gjë, të fundit si ekonomist, se ka shumë rëndësi. Veti stati, nxjerr në publikimet e veta, pagat mesatare për çdo profesion. Paga mesatare në Shqipëri sot e deklaruar është 540.000 lekë të vjetra. Ndërkohë që profesionet që lidhen drejt për drejt ose indirekt me ekonominë kanë një rrogë mesatare 895.000 lekë të vjetra. Gjë që do të thotë që profesionet e ekonomisë, pak rëndësi kanë nëse marrin financën, administrimin e biznesit, kontabilitetin ose elementet të tjera, kanë një rrogë mesatare 80% më të lartë. Kjo gjë tregon që çfarë do lloj vendi qoftë, i pasur ose i varfër, në cilëdo qoftë partia në pushtet, në veri ose në jug të botës të jemi, ka gjithmonë nevojë për njerëz që merren me ekonominë dhe që formojnë për ekonominë. Dhe pikërisht për këtë arsye do doja që pavarësisht universitetit që do zgjedhin, studentët ta mendojnë mirë një herë se çfarë do të bëjnë me të ardhmen e tyre dhe nëse kanë një prirje që lidhet me ekonominë, leta përdorin këtë shans, këtë mundësi, duke thënë edhe një gjë tjetër, ekonomia nuk është shkencë eksakte, nuk është matematikë, është shkencë sociale, që përdor dhe matematikën. Brenda. Pra është një miks interesant, kështu që mos keni frikë nga matematika, gjë e parë dhe elementi i dytë, kur pas shifrës vendosim lek ose euro, shifra merr tjetër domethënie. Dhe interesi vetveti u rritet për çdo individ. Kështu që ekonomia është një shkencë e bukur, nuk është as pak e trishtueshme dhe zgjon kuriozitetin e pjesës më të madhe të individëve. Kështu që edhe për ata që sot janë 18 vjeç, që akoma nuk i kanë ide shumë të qarta, ta mendojnë të ardhmen e tyre, me shpirt, me zemër, por edhe me arsye, sepse ishte një pjesë e vjetër teatrale, më kujtohet që thoshte Olimpi jeta është llogari. Dhe në fakt llogari është. Dhe më mirë ti jesh profesionist në këtë llogari, sepse jetën do ta kesh më thjesht. Unë ju falenderoj për prezencën në studio, ju uroj shumë suksese. Kënaqësi. Faleminderit.